Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët në videon e radhës. Gjindemi këtu te objekti i vjetër i komunës. Me një mini park, a? Mini park, po, mini park. Edhe viqin atë të testu që të kamerën e re që kena marrë. Ta këshirë që shpëna ko pomjet kjo kamera e re. A shkojna pak që në jena njëherë? Edhe ecmi ka dalë dole. Okej, pra njerëz, përsheni edhe vetë. Jem këtu te komuna vjetër, objekti i komunës vjetër pak, edhe për provojna që kamerën e re që kallzova. Edhe po besoj që tash me dy kamera kena punu pak ma shumë, kena po sene pak ma shumë. Kam boll material, po halo, video kam plot pa montu. Po tash e mas kena me kollë ma aktiv me video dhe ma shumë sene të reja, e ma shumë video të reja. Po besoj që kam me pëlqy tombe. Edhe mos harroni ju më na bo subscribe në YouTube, se e kena qenë në YouTube channel, ju kallzova, tani vegjën ma herët, po na vi përkora juve edhe në YouTube. Kujdes. Hajde që të kallësh të me. Okej, njerëz, pra, ky është objekti i vjetër i komunës, të cilin nuk e di hiç çka kanë me bo, çka kanë plan me bo, po besoj që kanë me rrëzu, po vish pas kanë nis me prish. E po të edhe vetë, po mjet të merr. Okej, pra njerëz, mirë se u rikthyt. Objektin e vjetër të komunës e pot. E sa ky këtu është objekti i ri. Po çka kanë bërë me qatë objekt vjetër nuk e di, po besoj që kanë me rrëzu ose kanë ndërtu në sen. Amo ky objekti i ri, ma i mirë normal. A janë qysh para luftës. A vishë të rrëzu vetë, kështu që nashta komuna vish ko farë plani për to. Edhe unë s'po zgati ma shumë veç njëri, veç ju përshëndes tombe, për kryna videon për sot, veç pa të më provu pak që të kamerën e re që po bëhet, edhe me bo një do video interesant, pak ma ndryshe se herave tjera, kështu që ju mos harroni subscribe në YouTube, edhe like, share, comment, TikTok, YouTube, katë muni, katë vje malet. Respekte për secilën, faleminderit për komentet, shumë shpejt kam ja kthy edhe komente tjera që më kanë ardhur s'kum mujt me ja kthy kerve, po shumë shpejt kerve kam ja kthy, kështu që respekt edhe faleminderit shumë.